E vërtet është shpreha se nëse pin ujë në Shadërvan, martohesh në Prizren. Kum një që ashtu të punë nuk e di. E në gjena i kënë që ardhë për venet tira këtu në Prizren, ka pi ujë edhe u martu. Ja. Pa i martu tjo për unë. Po për shemë në napë që vina për Prishtine, me pi ujë në Shadërvan, a martu në Prizren a jo. Po në rrasë që përqen ujë në Prizren, të martu në Prizren. Se mu si përqen, të martu në. E dhe në i rrasë që ka pi ujë në Shadërvan edhe u martu në Prizren? Jo. Kine? Nuk kam ide. Se vërtit është të një nëse pin ujë në Shadërvan, martu është Prizren? Nuk e di. E vërtet është për zotën. Unë kam ku kam për të parë mas luftës për Shqipënie, kam fi ujë Shadërvan një dhe lusën Kosovë. Sa është e vërtet se nëse pin ujë në Shadërvan, martu është në Prizren? Po, drejtër me thonë, kam dëgju kështu edhe vajza mu ka martu në Lipjan, kur kishon dhe i dhondri këtu, Prizren, pas ka pi ujë këtu edhe që mazuni qikën. Ma mur prej Prizreni në Lipjan. Edhe jo, a ishit pranum, a dhe na e pranove dhondrin? Po, qysh jo, kur e pranon vajza pa tjetër edhe na. Dhe me thonë që nga e vërtit? E vërtit është. Po të shihin nëse e përdor Prizreni këtu, sepse unë jam nga Shqipëria, duhet jetë vërtet, se ku ka zon, sa pa gjanë, thona ne. Edhe ti e këti gjithë bashkëshorten e Prizrenit? Ja, unë ne kam marra ne, jenë nga Shqipëria. Po jetoni në Prizren? Ja, jetem Shqipëri, kemi ardhë me pa Prizrenin. Falim diri që? Ju lutem, falim diri, kaloshim. Ju me për... Këto allë, këto e keni gjitha. Nuk është e vërtet absolut jo, dashuria është kreti shka tjetër, që shtu që pavarësi që ta bini ujë këtu në Shadërvana, jo, dashuria së ti e beson. Se di, ti të regom së nga i napi Prishtine. Po, dashuria unë është fuqia me modhe në univers, unë i besoj. Unë ja këmë me emri Shaban, Shaban Iro në Instagram, dhe jeton është me guzim, që shtu që motor me furti jetës është zemra, pompot gjakë, pompot dashuri, që shtu që... Ska të bëjmë ujë Shadërvanit. Po, ujë, 80% i trupi me mbaru nga ujë, gjauke unë shtu ujë, që shtu që pinu ujë të mirë, ujë shenjë. A që ashtu të thëjnë, ato janë sonjat e populatës Prizreni, se Prizreni jo një qyteti vjetër, se ronda, pej Romakve, se ronda kam vetë, e bashkë në kanal Bizant, kanë regulat kalejën, që ati e kalejën, apë që Bizant, thëjnë që edhe unë po pi një junior, proboni në shtë amatoni. Pa shkonë, na kumë kry, unë i kom 65 vjetë. Falim dirit shumë. A përse?